Deri tashi nuk e ka qaku shkryt se ekziston na pak shërbimi i licencum. Tashi ne po kërkojmë drejtat tona, nuk po kërkojmë me më shumë histori, po deri tash se ka marrë për seriozisht këtë punë. Vin njerëzit tu i kaluar rrugës, i dalin përpara civilat, si me kanë në Somali, si me kanë në vend edhe popujt. Tashi rregulli i qytetit përfaqëson me taksi, me pastrimin e qytetit, me semafor, nuk e ka i semafor. Futen njerëzit me zemër në dorë, apo më zënë makina, dhe në mërë dikun kojtë të konë semafori, vjetë e bardha, del mërë zid, gjithë punë janë vjetë e bardha. Këto lyhen me i boj që mastritit dhe zdovën si janë lyhit. Këto në Shkodër janë 90% e mate, për janë shërbim informal. Tashi djetë se sa në konë këtë punë. Dhe tash nuk e ka, si thonë, se ka qaku shkytë, se egzistojnë në pak taksit e licencume. Në kërë kërkojmë, me bën një gjë që është normale. S'po kërkojmë me bën as luftë, po kërkojmë që policia me detyrën e vet, mos me fjet gjum, kalojnë policia bashkiake, ha ha, kalojnë tjerë ta ha se çaku shkryt në botë vetëm hajt futja kot. Vjen data i zë. Pa përgjegjësi. Na po kërkojnë që secili të kenë përgjegjësinë e vet për këtë punë. Në pjesë ato na janë të vazhduesh me ditë për ditë. Për shnesën dhe kryetorin e bashkisë të rinë si ko ardhë, në qovë se njini këtë ne e monë halës këna kënë asë edhe njëherë. Pagujmë 10.000 lek taksa ditë për ditë shtetit shqiptarë. Informaliteti ashtë në kulmë. Diri të shkanë thani, jo e djota, jo majtja, jo partia, jo. Nesë në interesojnë që në partit, asë e majtë, asë e djota. Ne interesojnë qovë se shteti mërë vesh qenë e të i full na, me orë me dojtë zotë i venit. Asë në luft dytë për nërë nuk ka kënë shku dhe ma kishe. E mo me ashtu që thunë. Ti apin zidhi e kësaj pune. Ne paguim 10.000 lek taksa. A i zëtë një janë i vijat e verda, ditë për ditë i vijat verda, vini nga kujnë pasajgjerë. Fugojnë, mas fugojnë, vini i vijat verda nga kujnë pasajgjerë. A lumë zëtë një, a ka mundësi me ditë shteti i të taksa për qaj paguim. Edhe, kom me ardhe me bon, e, shteti me ardhe me në ashtu, kush kujnë taksa tuna? Asi e nuk ka marrë, asi loj mase për leje. Para turizmi ke 10 makina ditë për ditë në vijat verda, e, ashtu, 30 fugona janë përgjit ditë, ashtu. Edhe i tuk ujna ne, qërë kujtjeti të vate, qërë maton, hajde tironë, hajde, ashtu qëtë. Në qovë se e morën në veshti këtë pjesë pune, ju lutë në shtetë, ju lutë në kërëtojtë bashkisë, janë 20-30 policë si morën e poret për i durve tuna. Fëmija të në hojnë buke mishë, fëmija misë hojnë asë kosë se s'kanë ku me morë se në kurë me jetu në rrugë mollë. Në qovë se ata i morë në veshtë, i ludë në qyshtë e dirama të morë në mosat venë të menë duërë në këtë pjesë mune. Këtu këtë thunë nuk e në punëturë. Këtu janë 1500 taksia si rekuperojnë në një dishkode se taksia në dzezë. Vinë për i tironë, për i për Shkopije, për i Libër, për i tonë dinosë. A ka mund që ilumë zëtë një, për që a ka pajdutin të vjedhën në përshvija? Masë ka pajdutin, këta shenë të i bërë. A hajnaj, kënë shteti këtu? I zëtë e pëse e morin policinë të le, ka morin policinë të le, policia nuk hapë, nuk hapë të le punë, se të kush do kërkojnë mimë ne. Policia thotë në s'këna punë. Policia bashkijake thotë në nuk ashtu zhjenë mu morë me në ishë, ja mafin anena, shkuj në këshyna, ka speca mullëtore të akunë, në për tërtuare, mund me quve. Lumë zëtënia, i lutë në kërëtojnë që se njëni këtë i këtë më betonin, sa më aporë, për në ryshi, dhe të bëjmë revolt, që asa nështë të kam e apo shërën dhe kërëtojnë të bashkia. I këtë i këna dekun. Nuk kërkojmë kërë gjënë tjetër. Kërkojmë me drejtë zotit vetëm njëmë kërkojmë prej bashkisë, prej bashkisë Shkodrës. Leshin i to e kena, 30 km e kena leshin. Ta ke barë, s'ku zënë punu në leshë. Qa ke punë Shkodrës, si ka mundësina, kanë rëthu, që i kena në tërujisim i to. Qa te përnë prej t'yne, vjen të na. Ata ku, janë kolla e kretë më kapë, shkojnë për Budva, për Kotar, për Malzi, në Kofima, ku jeti, që jeti, që anda pasajerë. Me dash një kapë, me vërbru, policia bashkjake, se nuk arë, të s'ka lije policia rëgore, kja është punë e policisë bashkjake, me vu. Policia bashkjake e shkote, shkote, unë aty, jam rahme të takët jo, barra, i në shkrat rukë më allë e marë, 60 vjeshtë nësat, i në nga të ruhe, ty sardi kush më ragu hishë. A i thë që kethët, am lënë shetë. I bunë thirë dhe policisë, sa e i morim telefon, thuj. Am lënë shetë, lutem. Vetëm i të shabaj thëmë, në animoni, se si jena familjar, me i këtë punë jetojmë, janë zëtë marin taket e verë dhe dalin përnojnë, në duhet që nësë më interesën e punë, me taket barë dhe informitet, që vlaj jem me kena ty, musë më interesën iqë. Unë qohëm nade me deficit, hapi sytë nade, bismila, jam me deficit.
I lutem, na nimoni, i lutem shumë, shumë kryetorit bashkis, kishte bëha mirë, i takim me ne me e bon, me e shprej taman halë dhe tona. Me në saktu anët. Jeni i tu, që ku ki taket dhe, taket e barë, nisi kapin. Në sekunda, mërë kapin, në sekunda. Për jo, i shkoj njërëzit civilat, i shkoj civilat, taksi, taksi, i stojnë fjelda, hajde. Dhe pagin që e policiva. Ashtë krimi ekonomik për të punë, me marrën rogën për të punë. Pa krimi ekonomik leshe, pa si ku ka krimi ekonomik në shkota, pa thonë. Vinë o makina këto, parkohet, do vinë me bojmë shamat, ka matë, ma lakse 3 ditë ka më hinje, më jam rra më njërën i do. Jashtë spjarri për tyje, jashtë pës për policia, jashtë pës për tyje, ja. Ma bete e këtë. Në ka shkirë dhe me darë për zësë, mëna ma, vesh mi dërzu ma i këta, ta mi e ti dërzojmë, ti ka ma natë për nëmë, zezë, shkajnë rësë, nuk kam komendajtë, vik to s'kam komendajtë, vik to s'kam komendajtë, shkajnë aty s'kam komendajtë, për i makina dhe. Ma kisha vina o policia në natë zërën bandajtë, për normalisë më të më tëmë lënë pa punë mu, komendajtë unë, anë e s'më t'i hapi dyrë të anë e më tëmë.